Gjeni ortak, vazhdo projektin që të kofë për hajë. Po të ofroj me kon ortak me mu. E bona, shkoj. Që të lejes ta kalon ty. Po jep ka parë me fajda, Po. po dushe me më shtin kontakt me to. Që e ka folë mërë? Mimoza e mirë. 5.000 euro, ku janë? No shef, qetësau. 24 sahat i ki. Ato pare me i pjell. A të qejtë mjeku? Mimos, për ty e kam një lajm të mirë. Di shtatzone. Po, me ta prezantu këtë shokun tem, për ma shumë le të prezantohet kë vetë me ty. Nëse është në emër të blerimit, të babës, Po? nuk e besoj që mundet aty Mimoza me najtë. Edhe nëse mu bëhet puna për me dal pikë kësaj shtëpie, kam i shku ku është ai, në Gjakov, në Gjakov, në Prishtinë, në Prishtinë edhe në Vërë, nëse është ai unë kam me kon. Bohet mirë, bohet mirë, bohet mirë. Hala gjyshe. Zemra, halës, shpirti halës. Ishte gjithë me zemër. Hala, mujte? Shemi mos, Mirë a ti? je mirë? Me shnak, qika? Mirë. I qka erdhe? Me të pos hallë. Ani, ulo, Po ti? Që e ka bën për shallën, e do më shku pushim një kuna? Qa pushimi maj, jam të shku aty kur gruja e ka venin të burri vetë. Se kush tha? A të thiri kush e, pa prit mas kështu të ne? Mimoza, unë hallë erdha në Prishtinë se Blerimi më tha qu, hallë. Masi që s'pe muj unë me udhëtu, se s'jam forcu hala, që shkon Prishtinë, rri pak me Mimozën, mos ma le vetëm, më mërzit. Edhe me qikën pak më najt. E ti, pisha Prishtinën, në që hajt. Pa vet, pa kurgjo hiqa. Nuk jam të në shumë maj, jam të shku të burri jam, a është në Gjakov, a është në Prishtinë, a ku do që është, unë e po shkaj. Ashtu është Arbona, por mrapa mu kanë shu. Fidoni bile më tha me në shu banesën, edhe si pas te qa me bone, me nejt këto dhe m'ja nis me kajta. Jo, më, kush po thotë më kajt? Jo, unë e pres me të gjithë shumë të fort bile. A murë mesh? E për që të arsye që du më bo shumë e fort, du më shku te blerimi. Po, a? Po. Atëherë blerimi ty nuk dën që kaq dopt. Po dën të fort, gru të fort. Edhe me menu një herë mirë, atëherë me vepru shapë të me bot. Ka dalë, nale një herë, nale dorën, se s'bot jam e ti. Po i hall nuk jam të e lanë më i blerimin. Unë e di më i hallë që se ka le blerimi. Edhe në qëse se blerimi të lenë ti, halla jote nuk ka me të lonë. A u mërë mesh. Oj, mam. Mëre, i Vlad këshysh në telefon. Qështu, pa të thamë. Më rëndësi është që blerimi është gjallë. Që kjo është e rëndësishme? Ngam, që në bre, që se se s'bot kja, me të më i hallë, pe Gjakove si erdha, ka dale. I di që i ka punë të lugë. Po ja, zoti është naltë, i bjen ka dalë dalë në vend veti. A u morën vesh? Hajde ndërpreje njështa. Ndërpreje. Qa? O Zot bëne mirë, o Zot. Ka dalë bre, ka dalë, veç një vulë ko me morë, një, shpejt dalë, një minut. Si e në kështë sot? O, bici. Pa po sheh çfarë rendi është jashtë bre njeri. E posh. Pa termin, pa kurgjo, pa. Po, doktoreshë, kjo punë nuk pret për qata erdha pare. Po, po, e din që është klinikë serioze, që duhesh me pri, duhesh me bo termin, s'munesh me hy veç hajt qashtu, po kom qef. O, doktoreshë, Hajde, bici, i di krejt, po, ksaj radhe është urgjente, doktoreshë. Urgjente? Po. O, mos është prap naj drame jotja që ki ti zakon, gjithë me urgjenca, diçka. Vëlloj, ndash thirre dramë, ndash qysh dush, po, nashta, kur ta shish, munesh me ia ndrru emnin, a mos me thirrë dramë, s'i dihet kurrë. Çka me pa, bici? Çka është e që du të një me pa? Hajt, tregom. Qe tash të kallzon bici, është pak se e kom rujt me delikatesë. Çka është kjo, bici? Kjo? E, more, doktoreshë është kjo. Letër është kjo, doktoreshë. Po, po e shoh që është letër, bici, edhe? Edhe? E din ti fort mirë çka mundet me pas këtë letër. A mundet me ta marrë menja? Jo, apo më tregon çka ka aty? Doktoreshë, s'muj me tregu qëtu, se du me shku me një ven, ku jena veç na dy, edhe s'du me marrë vesh dyjeja, edhe që ky ven i zymtë krejt, Krejt po m'duket si me pos sy e vesh. Kështu që me di çka ka këtu. Bici kurgjë s'po të kuptoj, a mundesh pak ma konkret me qenë? Çka e ka don me thonë? Doktoreshë, shumë kolegë e kolege tua, për shkak qësoj letre, kanë ra në fatalitet. Kështu që, meno mirë. Ah, ti po do me më kërcnu mua? Fakt është që kolegët e kolegët e mija për shkak qëtyne gjanave kanë hup krejt karrierën. Çka është kjo, bici? Tregom çka ka aty? Këtu s'muj me të kallzu, po a din ça du prej teje? Po. Prej teje du me shku me një ven, Ku jena veç na dy qetë, edhe veç unë e ti me di çka ka në këtë letër, edhe mos me marrë vesh kurkush tjetër, veç mes neve dy e kom vetë. Shiqo bici nuk kom kohë për lojrat e tua. Të lutem tregom çka ka në atë letër. Doktoreshë, s'ka nevojë me ripërsërit. N'daç, mos daç, atëherë une e paloj e shti te veni edhe shkoj ku erdha. Edhe ashtu ka ren tu prit. Okej, bici. Hajde shko te kafja përballë pritëm. Për një 10 minuta vi. Për sa? Edhe të lutem prit vetë. Për sa? 10 minuta, bici. Vi. 10 minuta? Po, shohim çka ka në atë letër. Vetë, gjithsesi, pa merak. Ika pra doktoreshë, ha? Hajde, hajde, hec, bici, hec, hec, të lutem, hec. 59, 58, 57, 56, 55. O, shpia e madhe. Pa o kush prej burrave more këtu, a jo, a. Duhet me pas burra më ardhë për me të prit burra. Hajde, hajde, livrit pak. Mirë se erdhe, si le. Mirë se ju gjej. Qysh jam ardhë? Po, mirë, mirë. A, era a veri? A, të dyjat. të dyjat. I fortë Selimi. E, hajde more. Paska vendos me ardhë në shpi në Gjakovë të di që valla. Mm. A s'u tuta? O, Blerim, ti e din që për Selimin nuk ka derë në shel. Krejt në qel. Ka, ka. Ha? Ka. Mirë, dhe sa di jo. Pi hallës bën fu fu. Hallën e ke çu në Prishtinë, e tash unë mos me ardhë në Gjakovë te shpia e babës me të pa. Hmm? Të qysh. A po kallxon për shka je ardhë që tash? Uh, po, Blerim. Unë i kam pak aksione në bankë, në këtë bankën ku ti ke marrë kredinë e madhe, e që ke shti shpinë e babës hipotekë. A, do njerëz aty që janë, më thanë se banka të ka shti në listë. Nuk i ke pagu këstet me kohë. Tash shpia e babës të ka dalë në listën e shitjeve, Blerim. Shumë shpejt, shpia del në shitje. Mos më shit mjegull ti, ku pi merr këto informata, ku po bazohesh ti, të paska kallxu naj sen najkush se bankat nuk bojnë kësi sene kaq herët. Okej. Nashta dy, nashta tri javë. Shpia e babës tonë del në shitje. Uh, Selim. Urdhno, urdhno. Nuk e marrën, e rregulloj këtë punën. I bëj zgjidhjet si gjithmonë vetë. Se ti nuk je konë kurrë ai që ma ke zgjidhë një problem. Ti veç je ardhë me më kallxu. Blerim, i dashtun vlla. Një fakt ti edhe unë hala s'kena mujtë me zbërthy. Ti asnjëherë nuk ke kërku zgjidhje, s'ke mendu zgjidhje. Ti, krejt çka ke ditë me bo në këtë jetë është konë me hi borxh. Me i bo do pare, edhe me dalë para tjerëve me u shitë si paprekshëm, Blerim. Qëta ke ditë me e bo? E në fund, qysh po tregon jeta? Nuk je qaj qysh e menon veten. Je i prekshëm. Krejt jemi të prekshëm. Hajde kallzom edhe diçka. Hajde kallzom edhe diçka. Çka po don me bo me shpi? A je ka don me rujt? A je bo gati me dalë në sokak? Banka nuk të vet, Blerim. Banka të qet përjashtë. Banka s'i kom me dhe tash në fjalë. Bankë është ajo. Punon me letra, jo me thashetheme e me shokë të luftës si ti. O, Blerim, dëgjo vlla. Te banka nuk muna me të nimu qysh të kom nimu te fajdexhitë. Te fajdexhitë kom përdor autoritet. I kom pagu une. Sa i ke pagu? Unë i kom pagu të në. Sa i ke pagu? Selim. Ditën e mirë. Je bo si halla Flora, veç me qeve. Mirë. Mirë, ti me tuat, unë me të mijat. Ma mirë me qeve e gjallë, Se në tesha kat e në varr. Qëto pajtona me ty, e di pse se Rametlia, baba i Ektorit me kat tesha dhe kravat, po, shkoi n'atë botë, po pjek qerep atje. Ditën e mirë. Që kjo hava e loj. Çka më thirre mër burrë? Që ti, Zelal, s'pe di qysh me t'thonë, po e ka bo një haver, një ranë temin. Po? Prishtinë, të nej. Po, ani? është i Gjakovës tu, po jeton atje, u konë biznismen numër një. Po? U merrke, ndërtojke banesa, shitke, sane. Po? E s'di burrë, djalë i mirë boll. Po bjeri ma shkurt mër burrë, po çka më thirre sot mër burrë? Thirra se. I ka marrë të porzën pak. A ja? Firma, po, firma i ka shku për lesh. Ani, çka muj me të nimu unë? Po, i ditë, kesh me to të shitit. Po? Ba, bash në Shkugës kesh. E më thirrën në telefon. I po. kallzova për ty që je boss. A i thash që jam boss unë, a? Po, i thash, i kallzova. Si, Allah i ide. Po. E, po. tha, mundet me më nimu, t'i vynë nga pare një gjithë. Pare? Po. Sa pare? Shumë a? Po, aty nuk di, vëlla, veç e di që më nërë shumë, se për pak s'ma nërë që të Jo, për pare, për pare, unë kom pare, boll burrë, po ti e di që unë i kom të qept. Që që Unë duna me foli herë me vllazni, me sani. Po, Se unë nuk muj edhe bash ashtu me i dhonë paret. S'e ka thot kërkush më bash ashtu. Unë i kom të qept, i kom të qept gjithka, i kom të në unë i kom të qept. O Zelal, unë e di që ti je boss, që je car i gjenë, po atë aty mi mbledh thanë, po mbledh një të që mbledh. Po, a ka nej sen sigurt a ka nej dugoj, a ka nej kerr, a ka nej sena. Që që... Se dhe që ashtu nuk po japen paret në ditë sotit. Jo, që ashtu, jo, jo, që, kapital ka sot dush. A ka kapital? Po, nesër që ki qef, nisëm, shkojmë bashkë në Prishtinë. S'ka problem, s'ka problem, na shkojmë në Prishtinë ku dush, argjët e veç me konë sigur se unë paret ja ap. Po, e, a vjen më marrë me kerr? Po mër vi, vi, po hajde ti në tash më merr mër burr. Po ishim shku me kerr temin, po se ka diçka. Po që ato burr se s'po kam qef me ra n'sy edhe unë burr. Jo, po më stani. Po burr, se unë krejt shkept i kom, ti e din burr. E di, po shkojmë shpejt ai. E go. S'ka problem burr. Pra atë temin ti e di që S'ka problem, unë me ta kry. Unë marr me ta kry, ta kry. Me krejt. Veç unë paret, ti e din unë paret ja ap. Unë nuk du me pas telashe, s'du me pas probleme në ditë sodi, se ti e di çfarë kohë o varë. Më stani, ja shkojmë pak. Unë ti Ku me shku? Në kafe, atje muzikë të ngojë. Cilën kafe mër burr? Që atje ku ki ma e ki moti më cilën? E këngëtara që e ki preferuar ti që e bukra. Që ti unë e ku që ja? Po. Ja mër burr, po ja nelt po kënon. Qysh? O të kënu nelt. Më konë pak, që jo të kënu pak ma poshtë, po ja, ja, që ja ka nisë po kënon nelt. Nelt të të kënu, burr, më konë pak ma poshtë, ishim shkue. Pra, qysh dush? Qysh, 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 qefti? Mami, a je mirë? Ti po vjell prap. Po tani edhe babi ka ikur, edhe ai është smur. Nuk kam ça të bëj pa ju. Ja, zemër. Mami është mirë, mos u bë marek. Po ti, si, mush, si mund të jesh mirë, ti ti po vjell tërë ditën. A po han ndonjë ushqim të keq që të vjen me vjell? Nga më lija, mami. Mami nuk ka hongër diçka të keqe, po dikush po rritet në barkin tem. Kush po rritet, ç'do me thënë? Nga më zemër këto. Mami është shtatzonë, e ka një beb të vogël, i cili po rritet çdo ditë. E për qëtë arsye nuk po, nuk po jam mirë. A, tani ka motër edhe vlla. S'bon me të ni, halla gjyshe. S'bon me ditë kurkush këtë sekret. Okej, mami, të premtoj. Përveç kur të rritet bebi, a mund t'i them shoqeve? Atëherë, patjetër që po, ama tash jo. Edhe, a p'ja blen mamit një peshke edhe një gotë me ujë. Sigurisht që po. Por, kur ti të ndihesh keq për shembull, unë do t'i them bebit që mos ta rëndoj shumë barkun. O, oh, hajde të puthi njëherë. O, oh, bre, çfarë fëmije e kam unë, o, dritë, o, mua. Ah, bre, Unë, a erdha? Kur të qemë shtine me dalë prej punës. Hajde tregom, çka u bo tash? Çka ka të re te ti, se gjithmonë diçka në diçka të re qet. E, biti surpriza. Surpriza, surpriza, po. Surpriza. Një sekundë, doktor ish. Lexoje të lutna. Mm. Kjo letra. Hajde ta shohim çka ka në letër. Poezi? S'jam poet e as doktor. Nëpër rrugë jam ba horr. Jetën si çoban e kam kalu, deri ditën kur ty të kam taku. Në vend të infuzionit, më ke dhonë emocion. Në vend të injekcionit, më ke rritë një pasion. Nuk jam poet as doktor, në letra, veç di me të thanë, ti je ilaçi jem pa receta. Qa kjo, veç? Unë tu mendu që është naj letër diçka krejt tjetër, kom thirrë një shok temin n'polici, veç tu mendu, hajde tash, prapë po jep një shans Bicit. Ti e din që shkon n'burg për këto sene, bre, për këto hajgare, o, Bici. Doktoresh, kur një teme ma, ma i sigurt që më konë. Nashta ty doken qesharake kjo, kjo rruga jem, qysh me ardhë deri te ti me t'u shpreh, amo kurrë s'jam konë ma i sinqertë, besom. O Bic nuk bon hajgaret në kësisoj. Oj doktoresh, kurrë ma serioz s'jam konë, se jam lodhë, veç vetë, tu më shku jeta vetë, kështu që po kam nevojë për me pas, dikon që e don kjo zemër, me pas afër meje, me flejt me të, m'u çu me të, me pi naj kafe me të, nashta, nashta do Zoti nalt, me vu edhe naj leve bashkë, kurrë s'dihet, jam lodhë veç vetë me doktoresh, e kështu që kjo zemër veç ty don. Mirë, Bici. Ja lajmë kohës, koha e tregon vetë. Kohës, po normal që ja lajmë kohës, doktoresh. Kohës, patjetër që ja lajmë. Ka kohë, sa dush, edhe dije që kurrë n'jetë teme ma i sigurt s'jam konë. E kohës, normal që ja lajmë. O kamarier, pa ja ko, shpejt. Blerim, e ki lyp Zenelin, që kjo është Zenel Banderaj, edhe kjo është Blerimi, janë jam, e jo për diçka, jo për diçka, po unë e kum punu n'shpi t'këtij shumë. Kjo e di, maqinën veç u mi miron fije, se kanë maqinë që ka s'ka kërkush në Kosovë. E ka maqinën, të që të palani vetëm mbledh nëpër sobë. I kap maqina i lan, masi t'i lan i qet në tel, ju qet kapcat, teren i kap maqina, vetë i hekuros teshat, këta s'di pse i majnë gratë, po po m'doket gratë ta i kishin veç për me qelë fruktalla, veç për qëtë punë. Që, falni. Zenel, a jeni mirë? Po, po, a jeni mirë ju? Qysh jeni krejt? Mirë ka dashtë. Është net, me vllazni me krejt. Ku pas do telashe diçka me do stenta po u krye dhe ajo. Hajr, inshallah. Inshallah, veç për të mirë. Amin, amin. Zenel më ka kallxu për ty, e... Ku kallxu për ty? Qysh me thonë, po po në si bankat kështu. Po. Njerëz çka janë ngusht me gjetë pare. Po, na e kem qëtë zanat e kem. Jo unë, se unë vllaznit ma shumë, ma shumë vllaznit e mi, se unë krejt i kom qkept, krejt i kem qkept na. Se duhet me folë edhe me ata, për pare, sa janë të të dash ty? 150. A, o, 150. Shumë, shumë për. 150, po, na mujmë me e bo sharin, du na me folë në telefon, se krejt i kem qkepta, po, duhet me i kthy 250. Shumë, bre. E, po na qështu orëzët e krejt i kem qështu burë, se krejt qështu pi marrin, se unë me probleme krejt duhet me folë me vllazni, apo mi apin, as mi apin, pra unë e share muj me të bo, unë me t'i ap t'i ap. Pra, 150 mi marrë, duhesh mi kthy 250. Hajli kot. Po qysh se mu më thanë që ki problem, se ti edhe shpinë që kishe, kishe krejt hipotekë. Krejt e kishe hipoteke, kishe problem me banka, me sene, unë nuk, Edhe bash qashtu nuk janë të vogla 150.000. Zenel. Veç fol. Këqyre qëtë kartel. Po, një më to po fort mirë, pse a ka gjunë to? A ka gjunë to, shko kjo kartel? 300 janë qëto. 300 mija? Po. Atëherë, zëtë muj me bu diçka, unë me folë me vllaznit, se krejt i kem shkept. Po ka sa më një këthën ti? Problemi i kësaj kartele është që unë e kom në emën grus. Ah, në emën E ajo s'e din që ja kom qita këto para. E masi e kom unë kartele, nuk muj me nxjerr në bankomat ka 2000 euro për dit. Ka 2000 euro për dit? Kështu që ka 2000 euro për dit muj me t'i kthy. Jo more ka 2000 euro ti me di që janë krejt sigurt aty ka 2000 ti ma mirë me m'i kthy ka 3-14.000 javët edhe muj më la krejt kollaj. Me di që janë sigurt. Edhe unë po të tham se s'un p'nxjerr se s'i kisha lyp. Okej, nuk ka problem, unë veç du me folë me vllazni, se i kanë krejt shkept edhe i kallzoj këtij Aranit. Bon vllazni ka. I kallzoj. Kush? Zeneli. Mashallah, kofshit me jetë. Noni kom. A ta nxën e unin? Ja, nuk i nxë ata, ata ata janë krejt në New York janë, midis Luxemburgi. Nonin janë ata. S'pë nxë, nxën e unin a? Po, po, Nëse kom pas klasa në isan? Jo, është, është, është Toma, Zefi, Mariani, Krista, Vitori, Gjoni, Preka, Gjergji, Antoni, Nëci, Vatikani edhe Lozi. Krejt janë në New York, midis Luxemburgi rrinë. Helikopter, kur mi bja? S'ka problem, unë e veç foli me Aranin edhe ja qes këtij xhevapin edhe nuk ka problem. Veç du me konë sigur se arza arzat e mos për mi kthy, se ky hanë arzat e dikush i ty faqet shplaka. Pse baso une? Po ti burë, po se se tash... I kthej më për 300 euro, t'i kthej une, s'është problem. Jo 300 euro, po 300.000 euro. Sa? 300.000. Blej, merre vesh, mëse përzi mu këtë punë, kuptoni që në herë. 300.000 në pyetje ato. Jo, baso. E, ma e daj. Për 300 euro kujtova. Për 300 euro. 300 euro ja kësha dhonë, ja kësha falë. 300 mijë asë në televizion si ku po. E, po unë i kam të shkept. Unë i kam shpert se po paret ja ap. Nuk ka problem, unë foli me vllazni paret ja ap. Po i kam të shkept i herë, desa të më vinë, desa të i marrë, se dhe na për kem probleme, des. Shë po jeki të nxjerr paret e mija. Për sa mi jep? Se më duhet me ja nis me shku në Prishtinë me punu. Unë për 3-4 ditë i ke në dispozicion. A po ma bë për herë? Për herën të bëj. Problem nuk du me pas, se paret unë t'i jap. Për 4 muaj t'i kthej. Hajdar preje. Fal preje, më më bëhet. Merri vesh në mes veti, mu mos e përzini. Se ti e di që unë këtë punë kom bo, veç me ma gjeti punë Prishtinë. Pisodit jenë punë të une. To, zemër, faleminderit. S'ka problem. S'ka problem, unë veç foli me vllazni edhe ta kryj këtë punë. Helikopter. Faleminderit. Hesëm da, drejt, çu. Faleminderit shumë. Shihet, mirë po, faleminderit. Kismet. Ta jep xhevapin për 3-4 ditë. Zenel, të për këtë mora. Respekt. Për njofshi. O Ledri, a tregoj një diçka, po mos ja thuaj askujt. Thuaj ma shpejt se mezi po pres. Mami ime ka një beb te barku. Ajo e ka fut aty te goja edhe e ka kaluar këtu te barku edhe gjithmonë e ruan. A, e qysh ka hi aty? A me magji? E ka sjell lejleku dhe mami e ka marrë dhe e ruan te barku. Ajo për ditë veç vjell. Por, mezi po pres një ditë që ta nxjerrin nga goja. Kurrë s'kam ni kështu, me bo bebe pa babë, çfarë familje të çuditshme. Burrat nuk merren me bebe, veç ato e porosisin atë lejlekun, bebe nga lejleku edhe mamat e ruajnë. Unë veç po shpresoj që lejleku ma sjell mua një Batman ose një Superman. Po, lejleku nuk sjell Batman edhe Superman. Batmani edhe Supermani fluturojnë vetë. Fluturojnë më shpejt se lejleku. Merrshe lakmi o Hektoro, dhe ishe me dy gra. Qe, u bona nuse vetë. Ani, po vjen mirë që e bon, por me bojë zëmet, je ma mirë me shëndet me rëndësi. Tortë, taza është, i në ardhë më po njerëz të më kanë pru. Qa më po? Pirun s'kam. S'gjeta më burrë veç një gjeta, ha, qe. A, faleminderit. Haje ti, unë e ha mas nej me qe. Hajtë se, s'pa më lëzonë në erë se pak. Erdha për do mua vete. Selimin e pata. Edhe kishorë koqe me do ofertat mira. Pare në dorë, sa dosh. Për bashkëpunim po afron. Kishe do banesat qëta, pa i ndërtu hala. Kështu që deshta me marrë mendimin tanë. Jo. Jo, s'ban. As me se me natë punë. Por atë Selimit canë s'dhynë. Mm -mm. O Blerim. E, me di që ty sa të zemra, ama do të me kuptu që paret po na vynë. Hektor. Nuk bën. Të kom thonë merr ortak, po jo Selimin. Paret e tij janë si thika. Thik me dy teha. Po. I merr me bo qarë, po të prej ndjont. Jo, jo, jo. Po e lëmë punën e Selimit. Lulën po më men, po. Shokën e Fidanit. Lulën? I gjithë paret për operim të te, po. Për operacion, po. Edhe ai ka ardhë me një ofertë shumë mirë, me një shok të vetin prej Zvicrës, kish ardhë ai djali, Gjeki. Gjeki? Po. Më afru një bashkëpunim, dhe me thonë që kena mësi normal, dihet për ortak. A kishin para? Kishin para. Ja, jo Hektor. Uh, mos i largo ata, maj afër. Si dihet, ma mirë dikon që e kem nga të vetit, se dikush për së largti me na, me na godit. Po jo. Po tash, unë s'e di ti çka ke nisë. Mos bashkëpuno me ata, mos me ata, dikon do të me bo një zgjidhje se përndryshe s'kena mund me bo kurgjë. E, Hektor, unë jam konë smutë, i kom pas telashe. Po Hektor, unë jam në lojë. Jem tu hi n'qat projekt. Kum bo pare. Në rregull, nëse ti e sheh që ka pare, atëherë mundë me vazhdu. Ka bashkë, përndryshe s'ka mundësi me blloku, apo kupton? E këto, ti veç shiti banesat. A, Unë i shes banesat, po ti po sheh që njerëzit po ndërtojnë, po nisin projekte, po shesin para se me ndërtu. Hektor, kum bo pare, Hektor, kum bo pare. Edhe 3-4 dit, baba kthehet fuqishëm. Mirë, atëherë po presim. Të shumë. E, Selimi. Merre se e mirë. S'kam për në, apet. Apet, a? Ha. A, tash pa më lëzoj në mos ashtu paske bo pare. Se me thonë drejtën, kur erdha në fillim, nuk isha qef as tortë me hangër. A din çka më ka thënë vëllai i madh? Për të bërë fëmi, nana dhe babi don të flejnë bashkë. Mo flejt bashkë, s'është naj gjë e madhe. Unë kur të martona vetëm, kam me lujt, sani nuk kam me flejt. Hiç, tash për më shtinë me zor me flejt, për ma prishin lojën. Po ne të dy, kur do t'i bëjmë fëmijët? E thjesht, veç e thirrim lelekun. Por, që ta thirrim lelekun, ti duhet të sillesh mirë me lelekun. Kur të rritem ne dy do të kemi fëmijën më të mirë në botë. Unë du veç vajza, se çuna na i, na i prishin lodrat. Ma mirë, edhe vajza edhe djem, nuk rrim aq të mërzitur. Ne do t'i çojmë një mesazh lejlekut, por pastaj do t'i zgjedhim ngjyrën fëmijëve të kaltër apo rozë. Unë e du vetëm kaltër për djem. Fëmijët e mi do të hanë vetëm çipsa edhe çokollada. S'ka sallatë. Jo, fëmijët duhet me hëngër dhe supë, se pastaj s'rriten për në shkollë. Unë do t'ja vë emrin vajzës time princeshë. Unë e Super Mario. Çka nëse s'di me i bo fëmijët? Vetëm e, e thirrim ne e vetëm ne të rritur. Veç jo mamin dhe babën që ata vetëm na pishkatin. Hektori, a ke menu për ofertën që ta kom dhanë? E kom menu. E kom menu, po problemi se Blerimi nuk don. Kështu që për mua është fjala e Blerimit ligj, a po kupton? More, a ki ti menimin ton? A veç je një hije e zgjatun e Blerimit? Hm? Gjithë kom menu që je ma i meçëm, ma biznesmen, ma i kthjellët se Blerimi. Meno për veten tone. Po menoj, po unë me Blerimin jam ortak. Kështu që kjo bjen jo. Nuk jam bashkëpunim. Ti dhe Blerimi po menoni se jeni njerëz të paprekshëm. Hmm? Meno mirë për veti. Meno se mundesh me, me, me përfundu edhe ma keq se Blerimi. Unë, Selim, e mora si obligim me ardhë deri këtu te ti. Edhe me të tregu drejtën që nuk jam i lirë. S'ka mundësi me pas bashkëpunim. Mirë, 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 veç, kur të mshelen tona dyert rreth teje. Mm, vetë ki me ardhë me lypë marrëveshje bashkëpunim me mu. E a din çka kom me thonë unë ty atëherë? Kom me thonë po, kom me të bo marrëveshje. Kom me të mbështet. Veç shtrajt kam me të kushtu. Shumë shtrajt. Shumë shtrajt kam me të kushtu. Nejse, ika, s'kam kohë. S'di, a kena me mujtë me marrë pjesë te qiky projekti i matit ne tash. Ke folë ti me naj kanë... Jo, me s'mina me këtë humë të di. Bab? Erdita. Shef! Shef, ja! Po, po. O, që flërisja! E në do zemër. Mira, u ta unë që zemrën kom e shef. Vetë? Si dritë E ky? Qa po lyp ky? Nuk e di na. Së zëmë ki dhirë mu më di. S'ka nevojë tash ti hiç s'vyn këtu. Unë jam punëtor i ri, m'ka marrë në punë, unë e vozis tash Blerimin. Ka pas nevojë për si shoferi. Shefa për një me ha? Ja nisën këta dy. Fidan. Sa si më konën në goxhe i kështë marrë punë të ndorë mirë. Pse, s'u dashta? Jo, mirë shumë. Veç do sen e ki bo pa ditën. Tash e të mas, asnjë sen hiç nuk e ban pa ditun. Ndoshta o mirë, ti mos me bo asnjë sen pa ditun. I vogël je ti me më kallxu, çka me bo hala. Edhe e di që me nonën tonë e ki kontakt, dhe ajo ka të mëson do sene. Alo, unë e kullë në këtu. Thuj asaj mos baj dert se Blerimi o gjallë dhe bëhet mirë. Bëhet mirë? Qysh mu bo mirë kur firmën e kena në bankrot, pa qysh as një cent, as, as për me ja nis me bo diçka, as... Kujton ti. Për që ato po të them që nuk i di krejt senet. Nuk është firma bankrot. Pare kem sa dush. Ku me ato pare? Ka me dhonë shokë si ti që kanë gjetë ty shokët pare dhe mu më kanë gjetë. Pare shokët edhe në lojë më apet, o, Fidano. Po, në borxh apet. Qysh në borxh, bab? Ku, ku e ka do me marrë ato pare me ja kthy njerëzve? Ka dale, ka dale Fidan. Ka dale se gje babën ti. Sa bashkë në zero kjo, ka zero me kartelin me 300 mijë euro që i ki, po mos e le djalin më mundu kështu. Çfarë kartele më ne? Bab? Bab. Ngo. Çfarë kartele, bab? Ku janë ato pare? Që kjo kartelë në nxjerr? Këtu janë 300 mijë euro. Kur kom pas shit në zezë i herë, që s'kom mujt me shti paret në bankë teme, të firmës, për mi këta timit. Kom pas shit një penthouse edhe një tokë që Glavicë. Po, kjo kartela është në xhirollogari të Mimozës. Ajo veç mundet me nxerr, ose unë me nxerr ka 2000 ditë në bankomat. Jo veç unë, po kushdo që e ka kartelën. E, qashtu i lajmë, ka pak, ka pak. A ki mo nej pytje, Po qysh s'kom pytje? prokuror? Qysh s'kom pytje, ti... A një që kena hek, na mi gjithë që ato pare, ti pas ke pas kartelën aty full, pa i kallzu kërkujt hiç, tu mshef pare. S'po të kuptoj. E ku mshef për ditë zeza. Për qëto ditë si sot, Fidan. Fidan, Bruce Lee o gjë, u zemra një. Po. Sta një se që shefi, e tash të kite i krym fund, të relax. Vë! E, a di shka? A mi sa qilca të mu se kështë bo kerrin bërbat. E kapi ta pastrej. Më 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 bollomuq. Gjuj qilcat e kerrit. Hajdar, mësë të pra. Nga një punës djem, për parë për kështu, Fidan. Nejse, pa pajtë. Poshtë, po pi kafe. Këse kjo dhe ky? Hektor, qa është kjo mëre? Kush ta kish lanë mëre këto te dera, ha? Qërë, shishe. Dikush e kish lanë te dera, e gjeta edhe e mora. Selim, me stuj me zjarma? Me zjarm? Jo, Hektor. Dora jeme nuk djeg, nuk e përdor zjarmin. Ah, erdha thjesht me të kallzu, o Hektor, se refuzimet tua kanë fillu me u bo monotone. Një njeri sikur mu, nuk është mirë me i thonë jo, Hektor. Nuk është mirë. Unë desha me tregu në dy anë, mos luj me zjarm. Zjarm ki në dorë, po nëse dokna shumë i urtë, nashta edhe zjarm dalë. Kështu që, po më detyron me të thirrë policinë. Policinë? Thirri, thirri dhe bënju të fala prej meje. Shok i kam. Bile nëse nuk i ke numrin e tyne, unë ta dho. Edhe diçka, Hektor, në qoftë se thërret policinë, Mos jau kallzo emnin tem se vonohen. Ose nuk vinë hiç, a vinë nesër. Nuk ta merr menja se me këto kërcënime nuk mundesh me ia dalë. Ha, ça u zverdhe. Ha? Unë jam mik i yti, Hektor. Nuk jam armik. Pse po më shef vazhdimisht si armik? Ha? Hektor! Dora jeme nuk e bën zjarmin, nuk e dhez zjarmin. Ata që e dhezin zjarmin janë tjerë. A din qysh e kanë emnin? Mash. Ata janë mash. Pse me dhez zjarmin kur e ki mash? Hm? Pse me sos dorë? Pse me sos gishtat? A dhezet? A nuk dhezet? Hm? Dhezu mëre? Përshëndetje o vlla. Përshëndetje. Mashallah zyrën e paske të mirë, baba t'paska lonë vetëm zyra, a? Ë, po duhet me nimu vëllai ka pak qështu. Mashallah, mashallah. A jeni klient jo? Jo, klientat e juj e të babës këtu shumë shpejt do të bëhen klientat mi. Shumë shpejt. Okej. A vin me të nimu diçka? Nuk kisha me nimu, unë viti që marrë ftyrën me ta pa. Me ta pa ftyrën herë me të njoftë mirë kush je, se boll bukurosh të koke. Ngam, na për tak, takime zakonisht i bojmë me termin. Qysh, me termine? A e keni nisë edhe me termina? Terminet veç në Zvicër i bujnë. Ja pasket nisë edhe me termine, jo? Qështu të kena, janë rregullat kompanisë tash. Aha. Mirë. A ka njeni ju babën? A... Jo, po unë me babën tonë jam konë në fakultet. Ai fakultet s'ka kry. Po në shkollës mesme qështu i thëshim fakultet. Jo, në shkollës mesme i thojmë shkollë mesme. Aha, shkolla mesme. Okej, okej. Hajtë se shpesh, kysmet, do të ma shekit fjuti, mu shpejt. Shumë shpesh. O bec lebre, ke telefon si erdha me fol me ty, tonë këto të zeza që kam ndodhin. Paramenoje, Blerima tu ma gjetë e veta, gjithë ka zi kish bo. Ai njeri tu qof në erë në kam që e qofen. Po, zotin, me mos, mos baj gore. Le, a shyqyr, u qu që ja ka nisë po del edhe në punë. Hej, kish marrë shofer të rijat, të farë hajvarin e, e, e mykt. Edhe s'po i dhënë, veç le t'ecë përpara. Që e të folë, bec? Pare jo. Prishtinë ja ka nisë me ardhë, as më mlyp mu me më taku. Po edhe me, me mlyp me më taku nuk e kam as një vullnet diqysh. Paramenoje, herën e fundit e kom taku kur u rrëzu në tokë, që pa të infraktin. Tash shpinë po dojnë me ma morë në Prishtinë, Arbona. Tash edhe ky tjetri po më vjen jetë. Nuk e di çka me bo une. Edhe halla, veç ashtu ma kontrollu jetën. Ani, halla le ta kontrollon, se e kontrollon për të mirë, pse a mos, ku në i me mshef? Për me mshef. Blerimi tonë ato të zeza mi ka mshef bilet, kish dit naj pare me mshef. Ose ose me siguri ato pare ja ka çu Arbonës. Që që, normal që qak në risi jem i ka rujt. 300.000 euro që i ka mirë. Bile ato në emën tonin. As një në emën të Arbonës. Plus asoj, veç ti më nështë mi tërhik krejt. Arbona, hamomin tem. Çka bet? Thoma edhe njëherë çka the? Ku? Ku? A, petungula. Urgjentisht do të me taku në Blerimin. Ku bizeza, çka e ka i bo vetës kështu? Bre! Blerim? Mimos. Sa më paska marrë malli. Shumë një bunë qerë. Blerim, nuk jam marrë me të ty. Jam lodhë. Ama shumë jam lodhë. Me rrenat e tua. Mos u bë kështu nervoz. Ti e di që gjithçka kum bo për, për ju për m'ju mbrojt. Me na mbrojt, me mashtrime e tua. Zgjidhën jetën e Gjakovës. Arbona sikret. Tash më ka dalë puna dhe me bankë. Ja, s'të ka dalë puna. Ka dalë. Jo. Çka të ka kallëzu Vici? Çka ka ndodhë me pare 300.000 euro në bankë? Nejsen tjetër të ka kallëzu. Je më bicë. Ngo. E kum di që kanë marrë si ditë. Edhe do pare që i kum pas zezë du të më mshef. Po, janë 300.000 euro në xhirollogarinë tonë. Jo, nuk janë. A ke këqyra? Janë. Nuk janë. Mimos. Unë i kom qitë 300 milion xhirollogari tona. Ti nuk e ki ditë, xhirollogarinë e din që e ki qelë, S'i ki përdorë, se ki punu me kartelat mija. Që kjo është në tonë. Këto janë 300.000. E, për mi tërhek krejt, duhet emni jot, duhesh mi tërhek ti. Edhe ato duhet me shku 24 orë përpara. A kështu, i tërheki ka 1.000, ka 2.000 në bankomat edhe deri ti nxjerri krejt. Se për çdo ditë i kom rujt. Edhe di pse kom bo këtë punë. S'më kuni kisha qitë që të vëmë. Kom qitë të ti. Okej, që e pe thirri për bankën edhe pi nxjerrim. Kom qitë të ti se ty të besoj. Pse? Në konti të kush s'i kish nxjerrë? Ti po thuj nxjerrë. Po, nxjerrë. E je sigurt? Po mre? Për zgjedhe ti problemet e tua. Alo, përshëndetje. Jam Mimoza, klientja juve. Deshta me kqyr për gjendjen e llogarisë bankës. Po. 04, 37, 52. Po, po, qajo është. Deshta me tërhek krejt për nesër. Po, më tregun që duhet 24 orë. Okej. Vetë sa janë janë. 300.000 euro. Po, po. Okej. Më fal, veç një moment. Kodin e bankës. Qysh? Kodin e bankës. Bankës e kjo. Të kartelës sa? Që po të vinë? Një moment, lutna. Po që e veç qëtë numër e qësoj kartelës. 4094 4094 8431 8431 7392 37 7392 7392 1174 1174 Okej, ma bllokon këtë numër më njëherë, sa është e vjedhne. O bëhet tepër. Sa mi mos?